Shkruaj. Pam që në fillim se sa të prezentuar në gazmendin e Smail Sadik Smail, profesorit, i cili organizoi këtë gazmend me rastin e ardhjes së Bajordodës në mesin tonë këtu në Kosovë, i cili na ka vëzhguar shumë për stepër, sidomos adhuruesit e këngës dhe miljonit të tij, i cili është i papërsëritur deri tash, po mendoj në anën e Dugagjinit. Veç kësaj, sonte këtu janë edhe grupi që e kanë shoqënuar Bajrushin gjatë shumë vitesh në përgatitjen e dasma e tjera në kohën e tij. Ju prezantoj pra. Spari po e nisi prej magjistër Xhavit Aliçkaj me violin, është magjistër i pasi i gjuhës dhe të si shqipe, pastaj Enosh Demaj, ju lutem më shumë këpi kamerë, të shumë. Enosh Demaj, Arsimtari i muzikës, faleminderit Bajrush. Pastaj Kadrimoni, gjithashtu edhe shoqërues, por edhe besnik i këngës dhe melosit Bajrushit, edhe interpretues pas afërmi. Pastaj Hajdar Doda, të cilin Bajrushi e ka kultivu dhe e ka afruar afër veti dhe sot po na akton me këngë. Deri tash pas Çifteli, po tash të studio të japim Çiftelin. Spari kësha me pyrë Bajrushit. Bajrush? Jo, nënë. I lutëm, falim në e që ke hardë, jemi gjithë gëzuar, që kemi në mesin tonë, e dëshrojmë më së në hërëshë dhe dëvishë ma shpesh. Besoj që e binë që shumë jithëtarë të kongë nëse melosit tënë, jënë gëzu, edhe për këtë arsyë, zbesoj që të kanë nësë me kërshu, të të du me pasë apërin, po me ndje dhe kongë në tonë. Ne patëm rrasë, ne shumë rrasë të përcjelim, me kamerën e pajkë rëtë kërcjelit. E, kisha me shtru një pytje. Thash, i prezentova grupin që si nuk ka shoqëru, edhe kanë qëllu besnik si në melodi, si edhe në kam disa prejtyze, që si të kanë mujtë me rritë tonë në tanë, edhe lërstin e tonë në tanë. E, që kështë më në thonë thash pas sa vjetë që i u takore, pas nën vitë është stadione. Pisaj në Amerikë, pas nën vitë është u takore me këtë grupë. Si një vetë në sante, këtu në gazmenin e organizur të profesor Sadik Cmojle. Po është që jam t'ju s'kom shka klasë më tre përse atë që e folë dhe t'ipë. Unë jam shumë i gëzumë dhe ju falëndëroj edhe ju për i s'latë që këndi arë. Sigurë një shprej dëshirën edhe ju që një dhe rukës një të mitë, pëse më alargë jemi kështu, po jam shumë i knoshën me grupin të mësëpari, mësë të jetë kërpujnë e më thonë e dishka për arsyn që kom që mu shumë ku e gjatë me ta. Edhe është një ndër grupët që, për ju thonë vërtetën, që unë nuk po shonë, ndoshta po gaboje, po flasë atonë, një ndër grupët që dhe këmë është i ca, unë jem konë dhe tash që ku marrë dhe i gjithë ashtu të njajtit, jem pa për qam, jem pa pas të shka gjelëzina nër veti, si kurse jem traditë të në shqiptarë, të në kontarë që jetë shqiptarë. Në gjitha profesionet ka gjelëzit? Po, gjelëzit, po sëqerisht kontarët kanë gjelëzit gjatë. Dhe unë kom pas fatin shumë të madhë që kom pas të bëjmë njerë që kanë kuptu e kanë ditë, kanë kuptu mirë muzikën, kanë kuptu mu si prej si ty në më kanënë që më kanë maj jetër. Falenderojim, po sëqerisht, Xhavit Aliçkaj, ashtu edhe Emrushin, Kadrin më prej që ma shpesh edhe i kanë thonë mosje edhe shka e ki Bajrushin. Bajrushdodhe. Pashtu edhe Hajdarin se edhe këto kom një respekt shumë të madhë për ti në sonde, po flasë pëse kom djallë vlavë, që kom një herë dhe i posh kongëtartë. Me të vërtet, kishtë najtë në ta fërkam që duhet me najtë kongëtari dhe që i ka hirë një shqiptari që këna një rapsodi popullore. E falenderoj shumë Dervish Kuqin, me gjithë babë, i cili ditë të para herë dhe me mori qëtu me gjithë kontarë, e në boni konaktë në ashtë malë në ushën, e kënon me u Kuqin, me babën e tim, se ka e kanë qenë kontarë. Vatra e kësaj, onë stonë, e kontarë ka qenë Gramashjeli, tu fillu prej Landobrës, Randobra, Ukuqi, Abazaga, e disa tri që jenë konë dhe ata e njëhë, mëne,
Što će mum kad oni prekrava, ja ću mola sa onda šta se kumritu. Kaj još ti nas patim nas i mendi gju, grupi që je për cilin tash Melosin dhe kongën tonë, këta antarët që kanë qenë me ty, po dhe një kongëtarë tjetër. Ju e sigur si kërin dhe gju, si i vlerëson e tash? Në i vlerësoj, kongëtarët janë bashkohorë tash për mdo këtë mua dhe janë të Kosovë, për këndojnë në kongë që ka motive, si së të gjëvitalisti, ka motive për kongëtarët që kanë që ka me kënu tash, për janë bërë i knashën shumë, ma ata që pash me të vërtet disa nuk janë kongë të mjetë, për janë qëti popli, kanë bëru peshti popli, i rujnë me shumë kujdesta. I rujnë shumë me shumë kujdes, prapë se prapë i porësisë sonë dhe se do të vje koha me e mirë që kanë marë shpreja ato, mofërë që për da në këto, nëse që me do t'i takuajnë dhe kje një kohë, një kohë, po folklori është shpirti, një kombi, edhe kultura, një kombi, mos plasë shumë, në mos shpreja kur është, në është profesori këto, kom zëtë një mjekin të tonë. Une s'po mojnë qëtu me gjësë se është nështë po plasë, Allah ka të nëva që si këtëm, ne? E po, me zemër, mirë, për jetën time, 18 vjetë që e kom quë me qëtë grëpë timin. Duke u falindru për to që në thëtë, me lejo që ti përshurë të antarët e... Vesë që dhe edhe një shka. Filës të arë, ku më fillu të kom lënë atë ditë, në falindru edhe dajnë që të që gani unë, që e gjithë lazën vetë, që ka qenë themelus në kësaj shoqënie, ka qenë baba i ty në Omri Komunit, edhe dy periodat mija, i ditë mira, edhe pëse me vështërsie, pëse këmë qenë i rria tërë, sënë konkurset ashtë, se tash po këtojshin la, ka 4 saat, që është nuk shamajt 5 dasma, atë i moshe ka njështë 4 saat, Po, ashtë kom kallu bukur që 2 muaj e gjysë, me ta s'monda asë njëni e kum po që thërë një fjallë, ajë që ka ajë. Një mungesa dhe zhvrasia e kongësate. Kanë pas një dashunit mëllën dhe i me një respekt shumë të madhë, po thërën popli fjallëa, popli si fjallëa zotit, ajë që ka nërë, ajë taj apë dhe nërë. E me ka që prapë me zemër, e me shpirë që i përshëndes gjithëve, shoka, shifëm, ma mirë se tash, me ju e falenderoj, ju i vrajnë, me falenderoj, e në vërë patë lavën, me gjithë Rizane, Faikune, që edhe në thirë ka tje në botë kënokin, posa që eshtë, pëse unë e shumë e respektoj, shumë e që mëjë, Violeta Kukaj, a e onë pëse, Pësa është femen, është një kontarët që unë ato e ku madhuru qysh se ka fillu me të një. Edhe ato përshëndes prej këtë unit, e falinderit në pritje që në ka bon atje edhe juve. Me zemër e me shpijet, jam me ju, jeni me mu, dejnë mdejnë. Leo, pra, është ashtë të pyte dhe antarët e... Sulli edhe ty më falë, me të po të prezentu, e të ko prezentu me fare, po shkërë shumë gjallë, po ma shumë kohë. Dhe thëtë që e këni pas besnik të sinqert në kongën, në qështëni, në instrumenta, e gjitha magjistër Gjavit Aliqaj. Gjavit, ndi gjutë për që të bëjë që kërjuve. E ju që ka këshit me thonë gjatë punës edhe kongës edhe përsjedhës instrumentit të në kongën e Bajrushit dhe grupi të tërë? I bëjmë falimet. Unë vërtet, kështu, Në përdo sënë jam magjistër letërsisë, po artët lidhën me zeti, afër letërsisë është edhe muzika. Ne grupin që kam qenë me Zotri Bajrush Dodën, ka qenë kënaqësi. I kemi kujtimet në të ambële, edhe për nga mosha, po edhe për nga vendet, momentet, qastet që kemi pasë me temë. Nuk kemi qenë grupi interesit. E tha dhe Bajrushi mirë, kemi qenë shokt mirë, grupi mirë, dhe kemi bërë përpjekje që jo vetëm më kanë, po ta dëshmojmë veten edhe me sjellje, edhe me fjalë, edhe me gjithë ato që i kanë hije, ta më mburnisë. Kemi kujtime të shumëta,
opet Berushi që sa ko është jeshtë. Këtu është ndirë një mungesë të ti. Nizbrasi. Nizbrasi, edhe në mesin tonë, po edhe në përgjësi në folklore të Salatit. Se Berushi shkoj në atë kohë kur edhe këtu, thuja vdicin rapsodët më të njohër. Riza Blaca, Sali Bajrami, që i kanë kontribuar në folklore, kosovarë, shqiptarë në përgjësi. Me gjithë këte prapë në gëzojit ardhe e ti, mund të them se unë nga pak mire me dhe në studimin e letërsisë popullore, të gjithë e respektari. Thuja gjithë u anjoh edhe programin e këndimit, veç në anën dhe u gajinit, Berushi ka mërit e veçantë. Këte po e të shmoj, jo si profesionist i muzikës, por aty afer. Berushi i ka kontribuar folklorit se është më të paret që e ka futur ritmin në folklor. Shumë kantar vjetër ja kanë filluar kur u ka madh mendje dhe kanë përfunduar si u ka madh mendje. Dërsa ky taman kështë mënyrë profesionale. E dyta, ka merita se është më të paret që shumë këngë i ka futur melodi të vetë. Pra po thëmë, ma parë këngëtarët një këngë... Pa që bëjnë dërmi këtu, ato këngë që jenë të tina, originale, interpretojnë edhe tira rapsod. Po. A kine i vërejti në kuptit? Po, ta thëmë të drejtën të vështirë është që Berushi të zëvënsohet. Është një këngëtar i kalibrit madhë. Mirë që imitojnë, se zakonisht gjithë këngëtarët mundohen të imitojnë më të mirë. Edhe u apelqej këtë përpjekit tyre. Vetëm se kisha dhënë një porosi që mos të shmangen bazës popullore, mos të shmangen e folklorit tipik që kemi pasur, se po e shë edhe vetë kohet fundit folklori jynë. Mirë që është modernizuar në sa pikpamje, por jo me elementet huje. Shumë ka dëmin, është futur, po dëminën thuja ai stili i muzikës arabe, turke, indiane, rome, e tjera që në lëmë pa fatyrë. E përmene, zoti magjister, edhe emitimin e Bajrushit. Po. Ndërë ata komentarë, rapsot që kanë shëshru Bajrushit, dhere dikoni aprovat edhe kadrimonit, të cilë e kemi këtu. Kadrisht, ti ke këndu shumë i Bajrushit, edhe shumë ke marrë për i Bajrushit. Po. Mirë po se një në vetën a ja ke arrit, sa ja ke arrit të ati i qëllimi? Dhe për gjavine, pa fështi është të arrit jetës me më tua sëgur së nënë Bajrushi, është fështi e. Mirë po na mundon në atë të arrit sa mundon në shkurë në kësë edhe vërej të në gjatë ty në interpretime, ti një në vetën kënaqën edhe ta thërkon kur kënë në Bajrushi. Kjo sa sa edhe në burë me shmete. Tu është edhe Hajdari. Hajdari, ju se keni pas fështirë, se keni pas Bajrushin afer. Yes. Sa do kudo ju ka ndimu, ju ka kultivu. Edhe, qka e mërmenja? A keni mujtë mu jahru, fërë Bajrushin? Shëndesht, jo. Skorës mune më javit. Po. E, kuptot ti vërejtjen e ti në gjatë këndimit, kur nuk mund është mu jahru Bajrushit? Në kuptaj gjithësësi. Shëhet e tina. Në kuptaj. Lutem, cilën kongë e kënën mas leti me Bajrushi? Kështë mujtë me në vequ? Gjitha, kur prejnë Bajrushi, unë ikë në i letë. E mungesa tina, është dofni e modhe për mu. Si e njeve ti dhe familja ju i orë në Bajrushit më sa vjetës? Pa e zdi se kam. Është shumë shtirë ka të shkuja atë. Isha një dosëm dhe një në Bajrushin, në Rifat Berishin. Këto ditë? Këto ditë. Edhe njeni prej dasmurve aty tha që në ka orë tha shumë gjuna prej edhorit që e kilon vetë mund këtu. Edhe zdi shka thonë tjetë. Falinirit. Edhe në fund të ndëgjojmë edhe Emrushin, të cilën e veqoj edhe vetë Bajrushi. Emrushin këtu pa kondati i grupi, po me gjithë të ndërë. Emrush, si kërqeni ri,
ke qenë në një region e këtij tjetër që s'keni pas për kontakte shpeshta me Bajrushi, por megjithatë, sipas asaj që ta vet Bajrushi ja ka arritur qëllimin që të jesh në nivel me orkestër, me instrumente të cilat interpreton ti. Çka mendon ti për rapsodin Bajrushi? Po, në atë si të kishë punë me një ritma. Na nuk kemi mujtë në shta me përcjevë sa duhet, mirë. Por, vendi ku i këme afrua saj, qka ka lipë, me gjithë se i tha dhe gjavidi ato qka duhet gjitha, është një njëri që nuk besoj që kemi kësi, si kur kë, na jemi shumë të knaqëm, na kemi kalu pjesën kryesore të jetës, rinin e kemi kalu me thonë në Gjaviti. Shumë herë ja kemi plasë dhe barë, por na jemi të knaqëm dhe nuk mëjnë një arru atë pjesë të jetës kur. A, ta shumë ishe i habitur me melodi që sa vite si i ke interpretu me Bajrushin së bashku. Vërejta gjatë të përdim një kanë, kur fillove të melodin, Bajrushin shumë i entuziasmum. Dhe më thonë e qëllove. Pak, ka kalu një kohë në mëgjeqare, është të gjashtë ditë, ka ndryshu dhe pak ritmi, edhe kështë nuk ka këndu një kohë gjatë, edhe dhe shke pak në pritë, edhe që ka pëtër me kënu, ku këne ishën zbashku, që bëke në s'kishë nevoja që shumë në pritë, dhe që këshë i dishtat ka përshkëm dhe shkëshë i masti. Dhe shpo duhet pak. Tërë kemi edhe një person, i si nuk është muzikës, po një profesion i tjetër, doktorin. Zoti doktor, sa ndikon konga në shëndetin e njerëzit? Konga ndikon shumë mirë në shëndetin e njerëzit. Në përgjithësi, edhe kur të kishë baj me një rapsod, si që është Bajrushi, si është legjendë për folklorit ton, po se të rejtë ndikon e mirë. Unë e kom vetë fjallë mirëdije për Bajrushin. Faleminderit. Edhe grupin e tij. Tha me vones, erdhe edhe rapsod i ri, Dervish Kuqi. Edhe për mene më dhe ato se baba i ti ka qenë nga pësot edhe ndesot, po i moshuar. Dervish, qa po të të ke, qa të me...